Jemi rikthyer dhe jemi drejt për së drejti së bashku me Studio Live, ndërsa në këtë moment jemi zhvendosur në këndin ku gjithmonë trajtojmë çështjet ekonomike me temë shumë interesante dhe kjo vjen nëpërmjet një prej ekspertëve më të mirë ekonomisë që kemi në vendin tonë zotit Fatos Çoçoli. Përshëndetje mirëse. Përshëndetje mirëse u gjej. Faleminderit për ftesë. Ti njohim të rishikuesit me temën e sotme, në fakt shumë interesante, ku o vadis ekonomi, ku po shkon ekonomia jonë, do t'i referohemi kryesisht të ardhurave publike. Publike, por edhe investimeve në 7 mujorin e parë. Edhe mënyrën se si shpenzojnë këto të ardhura dhe realisht këto 7 muaj kanë qenë të mirë, dobi prurës për ne të gjithë, por edhe për ekonominë tonë, Miguel. Mund të shikojmë në treguesi kryesor që vlerëson ecjen e ekonomisë sonë është prodhimi i përgjithshëm. Bruto, GDP-ja që quhet ndryshe apo prodhimi kombëtar, e kemi në 3 mujorin e parë të vitit 2020, shikojmë që është rritur në 3 mujorin e 4-t. Pastaj e kemi në 3 mujorin e parë të 2021-it që është shifër e dhënë nga Instat dhe e vërtetuar si thuash 2.95 miliard euro dhe në 3 mujorin e 2-t vlera operative është edhe më e lartë. Pra kemi një rritje të ndjeshme dhe nëse shikojmë në ata të dytën tek prodhimi i përgjithshëm bruto, nëse marrim 100% 3 mujorin e parë të vitit 2020 si 3 mujor, pra kemi rritje 2.29%, 5.53% dhe mendohet është një vlerë ende operative sepse nuk është konfirmuar nga ana e Instatit që për 6 mujorin e këtij viti të kemi patur një rritje 7.1% në krahasim si 3 mujor me atë që është baza e 3 mujorit të parë të vitit 2020. Çfarë është kjo rritje dhe sidomos ku ka konsistuar? Dhe nëse shikojmë pjesën e fundit të grafikut të tabelës, mund të lexojmë që pjesët që kanë kontribuar më shumë, po, janë ato të industrisë dhe energjisë, të ndërtimit, por edhe të ndërmarrjeve publike. Dhe nuk ishte si të ishte ndryshe. Pse, Miguel? Sepse ne kemi 700 fabrika prodhuese, sidomos të industrisë veshjeve të puzeve, po edhe fabrikat të tjera, ato e kanë rimarrë veten me, si thuash, lehtësimin e masave anti-Covid, ato kanë nisur punën mirë. Ndërtimi ka qenë sektori që edhe në 2 muajt e mbylljes totale të vendit ka vazhduar të pandemisë në mars-prit të vitit kaluar, kështu që këto kanë qenë bazat e kësaj rritje ekonomike. Ndërmarrjet publike duhet kemi parasysh që edhe ato kanë performuar mirë, flasim sidomos për cashin, për prodhimin e energjisë elektrike, i cili ka qenë në nivele dy shifrore si rritje për këtë 7 mujor të parë. Në qoftë se shikojmë pastaj edhe degët e ekonomisë, është e njëjta gjë, si thuaç, e njëjta raport, janë të njëjta degë që kanë ndihmuar shumë. Presim, do të shikojmë edhe në slajdin e tretit do të kemi, shumë nga turizmi, nga sezoni i pikut që jemi tashti, gjysma e dytë e korikut dhe gjysma e parë e gushtit. Por, le të shikojmë edhe një grafik tjetër, një tabel tjetër. Që vjen në përmjet tabelës së parë, është edhe ajo. Sidomos me të ardhurat, ajo që ti përmende. Pra, që i renditen të ardhurat. Kemi të ardhurat publike, sepse janë të rëndësishme. Bugjeti i shtetit, strukturat tona shtetërore, japin 1/3 si shpenzime dhe të ardhurat, ja këtu kemi edhe grafikun e Ministrisë së Financave, shikojmë ulljen pra me të kuqe për deri në 3 mujorin e 3 të vitit kaluar dhe një ngritje cilësore do thonim me 5.53% që e kishim edhe në tabelën tonë nuk e ka ministria sepse ende janë të dhëna operative që i cilësuam, është akoma dhe me lartë në nivel të 7.1% të rëmujori i dytë i këti viti. Në qovë se do të kalojmë ke tabela tjetër, do të shikojmë pikërisht të ardhurat. Pra, nuk mund të kemi shpenzime, nuk mund të kemi investime publike të forta, pa të ardhurat e qëndrueshme. Dhe do të shikojmë që për 5 mujorin, këto janë, si thuash, të dhënat që janë korente të marra sërisht nga burimi i Ministrisë së Financave, e bazuar mbi të dhënat e Instat, jo operative, po përfundimtare. Kemi janar-maj të vitit 2021 dhe shikojmë që të ardhurat totale janë rritur. Janë rritur me 31 miliard lekë, nëse shikojmë tek grafiku i fundit. Ose 254 milion euro. Po mirë, po nuk është pak, domethënë i thon çerek miliardi euro vetëm brenda 5 muajve të parë të këtij viti, ndërkohë që kishin një grop të ardhurash për shkak të situatës me pandeminë gjatë 5 mujorit të vitit të kaluar, 5 mujorit të parë. Ndërkohë, nëse duam ti zhvendosim dhe klasifikojmë në të dhënat kryesore, kemi të ardhurat nga doganat, shikojmë edhe shifrën. 54.9 miliard lekë kanë qenë në 2020-ën për 5 mujorin e parë, ndërsa kemi për 5 mujorin e parë të 2021-shit 67.8 miliard lekë ose 558 milion euro. Ndërkohë që kemi një diferencë prej 108 milion euro në rritje
Pse kjo lidhje? Sepse doganat reflektojnë në radhë të parë konsumin. Po. Neve konsumojmë, jemi një vend që importojmë shumë, sidomos nga Bashkimi Evropian kemi mbi 80% të importeve tona, që i sigurojmë sidomos nga vende si Italia dhe Greqia. Dhe kjo rritje ka të bëjë në radhë të parë me rritjen e konsumit. Mirë, ti ke specifikuar, kemi të vështirë në import, aksiz, tanks doganore si dhe rentë minerare në tabelën që përcakton të ardhurat nga doganat. Pra, nëse shikojmë tu zyra doganore që është ajo çfarë na vjen nga jashtë, tu kemi të ardhurat nga brenda. Dhe pikërisht ti e përmende tatimin mbi vlerën e shtuar është hambari të ardhurave tona. Ka mbi 20 vjet që kur filloi në 1996, pra mbi 25 vjet që është e ardhurat kryesore. Dhe kjo e ardhur kryesore çfarë reflekton? Kjo reflekton migen konsumin. Është ajo që ty të thotë, nëse rritet TVSH-ja, të rritet automatikisht edhe konsumi me të njëjtin ritëm. Dhe nëse e shikojmë, kemi edhe disa tatime të tjera në të ardhurat kombëtare, por më poshtë, ku themi TVSH që reflekton konsumin, kemi një rritje 22.7% dhe afër 1/3, 30% është edhe rritja e vetë konsumit. Dhe pra, për të thënë më konkretisht, po, 17.7 miliard kanë qenë në 2020, në 5 mujurin e parë gjithmonë si periud, apo si afat, dhe 21.8 miliard dek kanë qenë pra në këto 5 muajt e parë të 2021. Po, po janë 180 milion euro dhe këto të ndihmojnë, kur janë dhe më shumë, për çfarë? Për investime që do bësh. Po. Ne për shumë dhe dim atë bypassin e këtyre ditve të fundit që inaugurua, rreth Vlorës, që është pikërisht i Orikumit, po nuk është gjë e pakët, sepse për në jugun, për në pelën shqiptare, në rivjerën shqiptare, shkojnë rreth, jo pak, për 4-5 milion vetëm gjatë periudhës, gjysma e dytë e korikut, gjysma e parë e gushtit. Në këtë kuptim, ka shumë rëndësi që këto investime të përballohen nga të ardhurat e marra prej vetë shtetit ton, të ardhurat nga taksat kombëtare. Po, tatimi mbi fitimin ndërkohë, zotit Shqoli? Po, edhe tatimi mbi fitimin është një tregues që ka të bëjë me sipërmarrjen, me faktin se sa kredime kjo sipërmarrje, sa realizon biznesin e vetë, në fund çfarë dividendje apo fitimi realizon. Në qoftë se ky të rritet, patjetër që niveli i sipërmarrjes në vend e ke të rritur, sepse ndryshe nuk do dilin me fitim kompani, do të ishin me humbje, siç dolën shumë prej tyre për fat keq vitin e kaluar, dhe do të kishim gati edhe situata të asaj që quhet ndalim prodhimi, në mos edhe akoma dhe më keq falimentim. Nuk ka ndodhur, në këto 7 muaj kemi vetëm rritje dhe shikojmë që rritja është më e madhja e mundshme e të gjithë burimeve tona. 32.3%. I thon gati 1/3. Do të thonë 1/3 e fitimit të sipërmarrjeve është e rritur në këto 7 muajt e parë. 6 muajt e parë, sepse bëhet fjalë për 5 muajorin, po njëti trend është edhe për 2 muajt e tjerë. Edhe për 2 muajorin tjetër. Mirë, do doja të kalonim pak tek tabela tjetër, gjithmonë për të mësuar mbi performancat e të ardhurave publike, por gjithashtu edhe për taksat që na vijnë nëpërmjet doganave dhe sigurisht, sepse këto të ardhurat furnizojnë çfarë? Furnizojnë shpenzimet. Po. Dhe shpenzimet kryesore që neve duam të shikojmë janë pikërisht migen shpenzimet publike, ato që quhen investime kapitale. Pra ku kalojnë këto para? Këto para që siguruam, gjithë këto miliard lek, me qindra miliard lek, ku të shkojnë? Dhe kemi pikërisht 6 mujorin tashmë, janar qershor të 2021-shi, krahasuar me 6 mujorin e parë të vitit të kaluar. Kemi një nivel investimesh publike, akoma dhe më shumë se sa gjysma e parashikuar, pra më shumë se planin për këtë vit. Pa. Kemi 472 milion euro. Afërsisht ishte 920 milion euro për gjithë vitin si plan. Shikojmë që është akoma më shumë se sa gjysma, pra është tregues i mirë, është tregues pozitiv që do të thotë se qeveria merr para nëpërmjet të ardhurave nga taksat apo dhe nga tatimet. Dhe i përkthen ato në investime dhe në investime të shtuara. Dhe po të shikojmë investimet kapitale, e para është Unaza e Tiranës, dim punën që po bëhet atje, pa. Është vërtet një punë intensive, po të mos harojmë bypassin e Vlorës, i cili është në punim, e si për gjithashtu, kemi shumë para që jep buxheti i shtetit përgjithësisht për kanalizimet, ato janë infrastrukturën e zonave rurale. Është infrastruktura e vetë, po, sidomos bujqësisë tonë, fakti që këto ujësiesa dhe këto kanalizime të përmirësohen. Nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit ka me 10 miliona euro rrugë të reja rurale. Dhe ne kemi parë edhe në përmjet, si thuash, televizionit tuaj që ka qenë shumë pranë çfarë gjëje të re që inaugurohet, që realizohet në ministër. Duke bërë transparente çdo investimi. Rrugëve rurale. Prandaj është me të vërtet për t'u lavdëruar që kemi më shumë investime. Nuk ka të bëjë sepse nga njëri janë disa shqetësime, mi gjen që, ore, po ku po i gjen këto para.
realisht edhe duke marrë borxh, nuk po marrin vetëm ne, po merr një botë mbar. Po. Bashkimi Evropian e ka shtyrë si moratorium, pra ndalim të disiplinimit financiar dhe rritjes së borxhit përkatës të gjithë shteteve anëtare deri në mesin e vitit të ardhshëm. Mm-hmm. Pse? Sepse dihet që çfarë pllakosi pandemia ka, si thua, deformuar shumë rregulla, rregulla të harta të disiplinimit financiar. Në drejtim të ringritjes. Dhe në rast se ti siguron nëpërmjet investimeve kapitale, më shumë investime, ti e ke dobipruese këtë. Është ndryshe pastaj me shpenzimet operative. Në rast se këto të rriten shumë, aty është realisht shqetësim, sepse kur ke shpenzime administrative të rritura për të janë shpenzimet operative, janë rrugat e administratës, por po, edhe ato janë kryesore që do të mbahet administrata publike, pensionet as që diskutohet është një tjetër blok i domosdoshëm, gjithnjëherë është një shifër në rritje sepse kemi dhe indeksim të pensioneve, njëkohësisht ne e dimë që në një pjesë të administratës publike ka patur dhe rroga të rritura ndjeshëm për këtë vit. Kështu që ajo rritje 7.6% është deri diku për mua si ekonomist e shëndetshme. Po ti ishte 12, 13, do shqetësohesh, sepse realisht të rrisë shpenzimet operative më shumë se sa shpenzimet kapitale nuk është e shëndetshme ekonomikisht. Por, kjo rritje e tillë, për shkak të rritjeve të rrogave, për shkak të indeksimit të pensioneve, është një rritje e justifikuar. E shndruar pastaj në para kuptohet që shumë më tepër se sa vetë investimet kapitale, sepse ti ke për të mbajtur 670.000 pensionistë, ke për të mbajtur 120.000 punonjës të administratës publike. Nuk janë pak. Në këtë kuptim, do janë shifra të mëdha, por rritja është 7.6%, nuk është shqetësuese. Po të ishte mbi 10%, do flisnim ndryshe, sinqerisht. Mirë, po. Të lutem për atë të investimet publike të rritura. Ka rëndësi që ta thekson. Po, janë pra 18.4% nga 6 mujori janar që është orë 2020, me buxhet shtuar për vaksinimin masiv, buxhet i shtuar për ndërtimin, shtesë qirave të banesave për të pastrer të tërmetit të 26 muntorit. Të shtesat me aktin normativ. Po. Pra, përveç të gjithë këtyre investimeve kryesore. Me ndryshimet që u bën buxhetit shtetit. Me ndryshimet e fundit të para disa ditëve. Po. Janë shtesa që kanë të bëjnë me vaksinimin masiv që aty sado para të hedhësh vetëm mirë ke. Sepse mbron popullsinë, mbron jetët e njerëzve të tu dhe njëkohësisht kemi parë një lidhje dhe në bisedat e mëparshme me Migen të sasisë dhe përqindjes së vaksinimit në sektorë të ndryshëm të ekonomisë me rritjen ekonomike. Pra ka shumë të bëj edhe fakti se sa të vaksinuar janë ata punonjës, për shembull punonjësit e industrisë së veshjeve të pucëve, sa më shumë të jetë e rritur, aq më mirë punon. Dhe prodhimi është më i mirë, fitimet janë më të mira, patjetër. E justifikon realisht. Në këtë kuptim kjo rritje është pozitive edhe në nivel të investimeve publike. Tani në qoftë se marrim pjesën e fundit dhe ndoshta mund ta vazhdojmë në fillim të shtatorit, pasi të si janë konsumuar dhe pushimet e merituara po. Nga gjithë ju, kemi prishmërit nga sezoni turistik. Veror, korik, gusht. Le të themi pak fjalë, Miguel, nëse më lejon, për tipologjinë e këtij sezoni. Pra, është shumë më mirë se sa i vitit kaluar. Kemi hapje, jo, si thua, të menjë ershme, jo boom, por kemi. Pra, edhe nga Britania e Madhe, me gjithë disa kufizimet vogla, me gjithë ardhin e variantit Delta, sërish ne kemi një numër të shtuar të turistëve, qoftë për Evropianë perëndimor, qoftë nga vendet e lindjes, të të konfirmoj diçka? Po, pa tjetër. Kemi pyetur, kryesisht operatorët turistik të cilët vjojnë aktivitetin e tyre në sektorin e hotelerit turizmi dhe thonë që i kanë kaluar pritshmërit e tyre për vetë faktin se janë rezervuar, janë prenotuar të gjithë. Bëj një kontroll të thjeshtë. Provo me hotelet e Butritit, në fakt të Dhërmiut, me hotelet e Sarandës, me hotelet e Vlorës, me Durrësin. Edhe me Durrësin, me Durrësin aq keq të goditur para dy vjetësh për shkak të tërmetit. Ase vitin e kaluar kanë qenë hotele të tëra, katë të tëra, bosh pikërisht në këtë periudhë që flasim. Mirë, është edhe meritë shqiptarëve të cilët po. Sinqerisht, në facet të ndërpreva, nuk kemë dhoma të lira. Është vërtet, është konfirmuar. Në shumë tur operator, të falenderoj që e solle si ide, sepse dhe unë kam shumë kontakte me ta, ata thonë që pak dhe ndej në shtator, janë të rezervuar dhe të rezervuar. Po. Kjo është një shenjë mirë, kjo është një shenjë pozitive, por ama, duhet të pranojmë, nuk e kapim dot nivelin e vitit 2019. Pra, nivelin e para pandemis, e para tërmetit. A i ka qenë për ne niveli historik i mirë. Me gjithë ato, shpresohet, sinqerisht, në nivel ndoshta të 23% të rritjes së numrit të turistëve vendas dhe diçka më pak rreth 1/5, 19-20% që do të kemi rritje në krahasim me vitin e kaluar. Këto pronotime të plota është një shenjë mirë. Po. Shumë do të varet pastaj edhe nga pronotimet për periudhën turistike të asaj që është pas verës, që është
pjesa e vjeshtës. Sezonit vjeshtës, po. Ndërkohë, kemi dhe kontributin në ekonomi, sepse duhet të shikojmë se sa përkthehen. Mm-hmm. Kemi patur 1.9 miliard në 2019-ën, pa diskutim që mbi 1 miliard do të jetë këtë vit, ishte 1.2 miliard më pak vitin e kaluar, mos harrojmë. Po. 1.3 miliard euro dhe ndoshta do të ndihmojë edhe në rritjen ekonomike me 1.6% që nuk është pak. Pra, në rast se ne parashikojmë një rritje vjetore edhe më të mirë se sa vet parashikimet më optimiste të institucioneve ndërkombëtare dhe duhet ta theksojmë këtë. Po. 5.5% minus na mendoi për vitin e kaluar Fondi Monetar Ndërkombëtar. 3.3% e kishim. Mm-hmm. Vetë qeveria jon na mendoi mbi 5% rënjet, ram më pak. Kjo tregon një lloj rezistencë të ekonomisë tonë, sidomos të sipërmarrësve privat. Ata kur nuk dorëzohen. Nuk kemi parë, edhe pse disa qipene ndoshta në momentet e mars-prillit kanë qenë mbyllur vitin e kaluar migen, nuk kemi parë dikë që thotë un po falimentoj, un ngrita duart lart, nuk kam çfarë të bëj. Po. Kjo është damari prodhues dhe shpirti sipërmarrës i popullit tonë, edhe është realisht për të gëzuar së bashku edhe me masat të ndihmuese të qeverisë që i folën në lidhje me politikën fiskale. Kemi për të trajtuar tjetër tabel apo jo, ishte gjithçka për të? Donim ta mbyllnim me këtë mesazh sepse pjesën e sezonit. Realisht presim shumë nga sezoni turistik veror dhe në ditët e para të shtatorit migen do të flasim se si ka shkuar ky. Deri tash lajmet janë shumë të mira. Pa. Rrugët që të çojmë për në jug, për në rivjerën tonë fantastike, janë të mbushura me makina. Nuk kemi vetëm prej nesh, kemi edhe nga Maqedonia e Veriut, shumë maqedonas përveç shqiptarëve të atyre trevave. As që diskutohet që Kosovarët patriotik gjithmonë kur nuk na lënë në balt, ata janë akoma dhe më të shumë se sa vitin e kaluar, por kemi edhe nga Evropa perëndimore, kanë ardhur shumë serb, kanë ardhur vërtet po, shumë ka informacion. Pushues nga po. Serbia dhe e një momenti të fundit ishte një zemër e vizatuar tek ajo parafrango e makinës së turistit serb për t'i thënë mirë se të vini dhe për vitin e ardhshëm. Nuk është gjë e vogël, qoftë edhe në nivel të bisedimeve për mini Schengenin ballkanik, është mirë hapur. Po, mm-hmm. Që të kemi një Ballkan të hapur bashkëpunues sepse mirë është për gjithë secilin prej nesh. Fatos, unë të falenderoj shumë, po drejtojmë kështu si mik i programit, sepse kjo është java e fundit e korikut, kur ne mbyllim edhe të gjithë sezonin, në fakt, për të rikthyer sërish në shtator dhe kënaqësi bashkëpunimi me ju, por gjithashtu edhe për të parë sa interesante do të jenë edhe temat e tjera që do t'ju ofrojmë të reshikuesve. Patjetër. Kënaqësi gjithmonë.